tjetë në këmbë, tashmë në tribunë dhe stadiumit dhe Skënderbeu dhe vjen finalizimi gjyqtare. Skënderbeu shpall për të 5-ën vit rradhë si kampion, duke shkruar historinë e futbollit shqiptar. Presidenti Kurçava Ardian Taka i prezent në studion e Uraskaner, u shpreh në lidhje me këtë sukses madhështor të klubit që ai financon. Të arrish këto suksese dhe të shpallesh kampion Shqipëri është shumë e vështirë. Të flasësh për këto 3 vite që Skënderbeu siguron kampionatin dhjetor, edhe ti thua nuk është i meritum, kjo është nuk e di ku janë aleancat e nuk e di ku është i pameritum. Nuk është më i bukur ai që ishte para 2 vjetësh edhe një vit më parë. Krahasim me këtë që është ky kampionat që është nga më të bukurit. Më pas ishte portieri Skënderbeut Orges Shehi, i cili u shpreh krenar për arritjen e skuadrës së tij. Unë do të thoja që është diçka e veçantë, dhe pikërisht për këtë jemi shumë të kënaqur dhe të lumtur, por mbi të gjitha jemi krenar që jemi bërë pjesë e historisë duke marrë 5 titull kampionësh. Unë për mendimin tim është një grup që funksionon shumë mirë për të marrë shembull. Edhe kjo është një nga meritat kryesore. Në fund, nuk mungoi as batuta e radhës e presidentit Takaj në drejtim të homologut të tij tek Kuksi, Safet Gjici. Në daljen më të fundit, Gjici tha vetëm për një gjë jam i sigurt, Korça nuk e fiton kampionatin. Po e gjen vit për vit e gjen. Skënderbeu duket se ka thyrë në traditë titullin kampion, por tashmë i duhet të vendosë një tjetër pllak të ardhur në futbollin shqiptar, duke shkuar sa më larg në Ligën e Kampionëve. Për të pasur